Ajeti i dytë përsonte, që është kriteri numër 38, është ajeti 7 edhe ajeti 8 prej surës e zelzele, që një pjesë e madhe juja e dini përmenç, është ajeti thëmën ja'mel mithkale dherretin khejren jera, wa men ja'mel mithkale dherretin sharren jera. Thotë Allahu Dhul Gjelal, kush për juve e bën një pun të mirë, nëse ajo punë e mirë është e vogël edhe sa një grimcë e atomit, ka me gjithë për të mirë të Allahu. Pra kush për juve e bën një pun të keqe, nëse ajo punë e keqe është e vogël sa grimcë e atomit, ka me dalë edhe për të keqe. Kjo e të vlëzër është madhështor. Është madhështor në dy rafshe, në rafshin e drejtësisë edhe në rafshin e llogarisë edhe shpërblimit. Drejtësia, Allahu Dhul Gjelal përdo të unë kërkuj nuk ja hupi hakun. E ke bo një pun të mirë, ajo është e vëckel shumë, e vëckel sa një grimë që atomit, Allahu nuk ta hup hakun. Pra dhe nëse e ke bo një të keqe, është e vogël sa një grimë që atomit, e keqe ka me të dalë. Kështu Allahu të barëku atala në mësën në librin e ti në Kur'anin famlartë. Të ndëruar vëzër, kjo ajet pejgamberi a.s. thëtë, është ajeti më madhështor i cili i është dhuru pejgamberit alesan që e përfshin khajrin dhe e përfshin sherin, e përfshin të miren dhe të keqen në përgjithsi. Shokët e pejgamberit alesan e kanë kuptu shumë mirë këtë ajet. Ka ardhë Aisha radiallahu, ka ardhë njëri një fukara, ka ardhë një fukara të Aisha radiallahu anha, dhe e ka të rokit derën, ka lyp diqka. Aisha radiallahu anha ohin shpe, ka këqyrë që kam i japë këti fukaras, o ardhe ja ka japë një hurmë, një kokër hurme. Aj fukaraja i ka thonë, një kokër hurmë po ma japë, thotë, o robi Allah, unë këto vetëm e kam, po kjo të Allahu ka me mjepë shumë shpërblim. Kjo të Allahu ka me mjepë shumë shpërblim. Pse? Se Allahu, që ka pëthët? Kush prej juve e bën një pun të mirë, nësa ajo është e vogël edhe sa një grimc, atomi, ka me gjithë mirë. Nuk është më rëndësi. Allahu nuk na shpërblen neve me sasi. Po Allahu të barë, këva tala, gjithare, kërkon prej neve cilësin. Kërkon prej neve cilësin. Për ata shokët e pejgamberit a.s. asë një herë nuk kanë leju me ik një pun e mirë, si kurse nuk kanë leju me bo pun të këshia e vogël, keqe e keqe, e vogël, po ulemaja thonë pun të këshia dhe gjunat e vogla kur bohën shumë, nuk jorën mo gjunat vogla, ato e në gjunat maja. Një zjarë i madhë, a mundet mu bo pej spirave dhe pej bujashkave? A mundet? Po bohët, po qka era të spira? E mledhë dikush një traktor spira, a nuk bëhet për një traktorit spira një zjarë i madhë? Bëhet, a jënë konë spira ato, bujashka jënë konë? Po, u bo një zjarë i madhë. Ashtu jënë gjunahat, gjunahat dë vogla, gjunah i vogla, po kur bojnë gjunahat shumë dë vogla, atëhera ato e djegin zemrën, e djegin imonin. Kështu në mësën, pejgamberi sallallahu aleyhi vësallam. Të ndruar vëzër, du me i përmend dy raste. Dy rastet vërteta që i ka të regu pejgamberi alesram, të cilat rastet duhet të na shërbejn që ne të vetëdijsohemi, asë një pun të mirë nuk duhet me nënqmu. Nuk banë muslimoni me nënqmu punën e mirë. Sa herë tjepet rasti me e bo një pun të mirë, bëne. Mështu i habe kjo punë e vogële. Jo, bëne. Se ndoshta ajo punë e vogële nesër ka me të vytë ty shumë të Allahu Gjellë. Ndoshta ajo punë bëhet sebep me të shpetu pe i gjenemi. Dhe gjeni shambullin e parë. Thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam në hadithin të cilën e transmeton imam muslimi, një qenë, Allahu ju nderoft, një qenë ish lodhë prej etjes, e kish kap etja, edhe shkon afruhet afer një burimit. Donë me pi uj, po aj burimi i shkon i fellë, edhe qeni nuk mundet me pjoj, se tutet po bjene dhe po cof. E po cilët qeni rrëth ati burimi, e i lodhur, e i terum nga etja. Po kalen aty pari një themen për
prej lavireve, Allahu ju nderoft, prej lavireve të bëni Israelve. Lavire. Sikur në kohën tonë Allahu ju nderoft, të thënë prostitut. Peshe qenin, po peshe për merë vesh se po do me pijoj, po s'po mundet me pijoj, ndalet ajo, e he këpucën e saj, e mbush këpucën me uj, edhe jep qenit me pi. Masit pin qeni uj, Allahu të baraka wa taala ja fal gjunat asaj edhe qanë gjennet. Allahu akbar, Allahu akbar. Dëgjojni rastin e dytë. Thot pejgamberi alayhis salam, një gru ka shku në gjehenem, një gru ka shku në gjehenem për shkak një matëse. Një gru e kish pas një matës, edhe e kish mshel, e kish ledh, e kish lidh matësen mrenda në shpi. As nuk i qitë ke ushqim, e as nuk e zgjidh ke melon, mi alëshu rrugën, me dalë dhe me hongër ajo, me ly priskin Allahot. Deri sa kanë gordh matësa. Pejgamberi dhe kjo gru shkoj në gjehenem. Të dy shembuj, dyja të jëndë vërtetat. Me rastin e këtyre dy haditheve, imami i njohur, Muhammed ibn Shihab Zuhri, rahimahullah, duke i komentu këto dy ajete, i ka thonë, e ka bu një koment me 3-4 fjallë. Sot, këto dy hadithe, duke i komentu, e ka bu një koment me 4-5 fjallë. Dhe li keli ella je tekilu rëgjull, wala je i esu rëgjull. Sot, këto dy hadithe, kanë ardhë për dy arsye. E para, që njeriu, gjdo njoni prej neve, unë ti, ajë, mos të pështetet shumë punët e tia të mira, dhe njeriu mos të humbë shpresën prej rahmetit Allahot. Qëta se keni kuptu, qëta ka nevojë edhe njere me spigu. Këto dy hadithe kanë ardhë, arsye e parë, që njeriu, që mund është më konë ti dhe une, mos të mështetet shumë punët e tina, cila punë tina? Namazin e zekatin e nxjinimin e leximin e të Kuranit, se ti kur bën punë të mira, mos gabo me lon shejtanin e shejtani më ardh me tashti veten qef me thonë, ah, mashallah unë jam. E unë çfarë muslimoni mirëm, që këta s'po falen, as po nxjinojnë, ah, tashtu jetin rrezik. Se shejtani, ai kanë thonë ai shkodrani kur ka dashur me kur ka dashur me shkatru djalin e vet, i ka thonë, hajt babe të rit mendja. Kjo është kjo e vërtetë, kjo është prej haditheve. Shejtani kur don robin e Allahut me shkatru, ja rekrajnë dhe ti ko ke muslimani mirë, ti ke shumë ja muslimani mirë. Sa që disa aqë shumë vetë mashtrohen, disa aqë shumë vetë knaqen, vetën kur nuk e këshyrin, s'kan ko mu marë me vetën t'ju marë me tjertë. Tjertë i këshyrin e ta. Vetën, të të në këmbrin gjennatat e me Ebu Bekrin. Allahun e rujtë. Për ato, në gjoni, për çka u hi kjo gruja në gjenem, për çka jini në gjenem? Për një matës. Për një matës u hi në gjenem. Ama për një matës po shku në gjenem. Ajo gruja në ladhire, që ka tha arsyja e dytë? Arsyja e dytë është që njeriu mos me humbë shpresën prej Allahut. Çka i bjen kjo? Kjo i bjen se një njeri mundet më konë shumë gjunahqarë, me bo shumë harame, po dhe i gjunahqari maj madhi, kur as një herë nuk duhet me humbë shpresën prej Allahut. Kjo bukuria fes islam, o vllazër. Kjo është bukuria fes islame, se në islamin ton, Allahu ja kalon robit derën të hapur. Allahu ta kalon derën ty dhe mu të hapur, 24 orë. Nuk i nevoj as me trokit derën. Ti edhe une kemi mundësi mu këthy të Allahu në gjdo moment. Allahu gëzohet. Allahu gëzohet, ma ti gëzohet shumë, kër robi këthej të Allahu në gjralë. Kër robi këthej të Allahu, kër robi botë pishman, kër robi kërkon falje, kër robi pëndohet Allahu, Allahu gëzohet. Dëgjajni këtë hadith. Këtë hadith madhështor është. Në kohën e Hazrat Musas, alayhi salatu wassalam, në kohën e Hazrat Musas, Allahu dhul gjelal, një kohë, popullit Musës, alayhi salam, ja ka ndalë shëmë, s'ka shi. O tha toka, s'ka bereqet, baktia, njerëzit, edhe janë orë njerëzit të Musa, alayhi salam, që ka me bojë? Ka marrë urdhër, ka marrë vendim edhe ka hap urdhër Musa, thot, kemi medal, bura, gra, fmi, plaka, pleq,
me i marë edhe gjotë me veti, krejt kemi me dalë e me kërku falje të Allah. Dona me dalë mënyrë të organizume kolektive me lip falje prej Allah, se kemi bo gjunahë pëse Allah në ka ndalë shihun. Jënë mledhë të gjithë. Krejt po kërkujnë falje të Allah. Krejt po thujnë estagfirullah, estagfirullah. O Zat në falë. O Allah në falë gjunahët tona. O Allah jemi bo pishman. Së po pranohet doja. Së ka shi. Po i thëtë popli Musës al Islam. Që ka është? Allahu Dhul Gjelal, ju e dini, Musaja a.s. ka bisedu drejt për drejt me Allahu Dhul Gjelal. Po i thët Allahu Dhul Gjelal, Musës, se një dal krejt. Musa a.s. tha, vëllahi nuk e di që ka me dikush në shpesë që s'ka dal. Po i thët Allahu Dhul Gjelal, Musës, është një njeri në mesin e juj që 70 vjetë për më bënë gjuna. Qaj gjunahqari, u kona ty. Kërë shku Musa a.s. me folë me Allahum, a i krejt nëngëth edhe në stres. Që tash e patë, tash ka me i kazu Allahu, Musës kush është ai? Tha, oj dash një jemë, është një njeri në mesin e juj, që 70 vite për më bënë harem, për ata e kemi ndalë që unë. Musa a.s. të janë o pikë kush është ai? Kazëna. Tha, masi që 70 vite, jëm të eduru edhe ja kom luket mare për hatër të jujnë sët për jam lejë dhe sët edhe për falje dhe ato edhe bjen shiova shemi rahmeti Allahot për ato mos e ndiga shejtanin shejtani vjen edhe të thët lebre ku po donë me shkutin gjamit ash 40 vjeti ki boje ki pira kije e shku poste e shku nalte thujnë halki tash masi u plak shkujnë jo jo Shejtani dënë ty me të lunë me dek Pa i ra Allah i të sejzde Së problem ti pëse si anë në gjami Së problem pëse ki pira kije Hajde qëtash Hajde qëtash Nisja Nisja, nisja Së për thëm ju e onë po Se unë e di që i faleni Nisja, qëka me pret Nisja se nesër ti dhe unë nuk e di me e një gjall Nisja se nesër ti dhe unë nuk e di me në punon shteta E, po, ndëgjajni tani më një tregu të shka. E kom një tregim emocional që kom doshtë mas pari juve më një tregu, po e kanë pas risk në Laznia në Gjakov, ja o në kalume kërë kom tregu dersin. Ndëgjajni se ne pëtutna, inshallah kam gabim, pëtutna që ne o vlazen nuk ja dim shumë vlerën namazit. Edhe ne pëtutna nuk pëdim më knaq me namazit dhe spëjandim lezetin namazit. E dini që më ka ndodhë para dyjave? I vdiq nana një gjematit këtu në pej, edhe me një vla, me një gjematli, dhe ndasëm me shku mas namazit të akshomit kryshnash. A i vla dhe ka, që ati vla që i kryshdik nana, e ka një vla pej babe, pej none, Allahu ja ka marrë dy sytë nuk shë, për diku 45 vjesë. Edhe unë kam dëgju ma heret për atë djallë, po s'kom pas rast me pa dhe me njoftë dhe me folë, po kam dëgju se e donë shumë fejnë dhe është interesun për feje, i ndigjën ligjeratat e hoxalarve. Edhe kur shkum, a ju gëzu shumë që pati rastin me bisedu drejt për drejt. Edhe unë po i thëmë, bajram e kam një në vla, po i thëmë, bajram apo falësh? Tha dhe Allah i brehoj, tha, unë e tha, Po kam qef më falë, po dej që tash s'kom dit më falë, më ka ardhë një liber me alfabetin, atyre njerëzve që nuk shohin alfabeti brajt, i kom su duat, po s'po di që është më falë. Kush edhim për juve pëse s'po dinaj që është më falë? S'ka pa kur brajt kurs, ati Allah i sa ka e për astin, aj me pa dikon t'ju falë. Për ato, dikuj që Allah i ka e pësujo shumë keqë, Një njerit që Allah si ka e pësuje, si ka e pëveshe, snine, slete, Allah i kënë gjennet kërë shkon të Allah në ashtë amakullaj kome pas. Por një njerit që Allah ja ka e pësujte, ja ka e pëveshte, ani do që i kënë shpit nga gjamijave, pesër në dit, 17 vjetë ka ndje e zonin, Allahu akbar, kur sa në gjami, edhe po do në gjennet këmë shku.
Oj mjerë, bre. Oj mjerë. Tha, s'po di, bre, që shmo falë. O qova, kadar, kadar. Tha, Bajram, a mundesh me ratin tokë. Krejta mëj. Bajram, që shdo do të me bo? Allahu Akbar, më marë avdes. Krejta, o që di, kam su. Subhanallah. Ti nuk ti sy ti ki. Ti edhe një kena sy. Edhe s'don me mësu. O këthyka, kibla. Bajram, që të dorën e djathë mi të majten. Kër u lidhë, zdi që të jo të majten. Djathën mi të majten. Që ti që shtë dorë? Po. Nisja Bajram, subhanak Allahumme. Nisja Elhamin. Bajram, qëta është du të me që me shku në rëqu? A din që ka rëquja? A zdi që ka rëquja? Qa i s'ka pa? Kur që ka rëquja? Ta është du të mu përkull, deri, në gjithë trupit, shpinden me maj drejt. Bajram, a dini momenti ma emocional ka qenë për mu kër i këmë thonë shkon sejzde. Thash, a dini që ka sejzja? Sejzja është me qitë balin edhe hunden tok a ju shtre krejt. Thash, jo kështu Bajram. Po në ato momente unë undiva shumë krenar. A dini pse undiva krenar? Isha shumë i gzum. Në ato momente thash, o Allah, të falenderoj që unë për emsej këtë njeri me ra sejzde. Ti mu më mundësove, o Allah, më ke ndëru mu. Unë jam inderum, po e mësoj këtë njeri me rasejzde, dhe dej sa dhe kë njeri bjën sejzde, unë i marë në konto të e me vinë se vapet. Po e thëmë Bajram, nuk do të mushtreja, do të kështu. Ja Allah, në ato momente, po qërë mërë njerëzit i kanë dure kome, si e dhe shekret, edhe s'dojnë më falë. Ja Allah, ja Rabbi. Po masi Allahu po i dëron, na s'kem tjetër rrugë, po s'me i dëru edhe na. A po i dëron Allahu. Po na do të me i dëru, do të me bëj dua, më thon, o Zot drejtoj këta njerëz. O Zot u zej. Ama çuro vëlla. A ti Allahu ja ka marr syt. Po i kesh syt e zemrës. S'ka gjallë pse si ke syt. Më rëcio mi pas syt e zemrës. Në pej krejt kanë sy. Po s'kan syt zemrës, badjava. Syt e ballit. Dritat e syve nuk të bëjnë punë nëse si ki sytë e zemrës. Nëse sytë e zemrës si ki, sa problem. Për ata, Sa'd ibn Waqqasi radiallahu anhu, overbru në fund tjetës. E Sa'd ibn Waqqasi u kunë për jetë njerëzve që Allah ja ka pranu doan. Që ka bu doa, Allah ja ka bu kabul. Kanë arë njerëzit, kanë pas hale, kanë thonë apë bën doa, për ne ka bu doa, Allah ju ka pranu, ju kanë plëcu njerëzve dëshirat. I ka thonë një djallit tina, oj babë, pëse s'po bëndu abra Allah me t'i këthi syt, tha o birjem, që sa vjetë mi ka marë Allah i syt, tha që 2 vjetë o babë, tha po në 50 vjetë tha i pa ta syt, tha po mjenë marë, tha ta shmi thonë Allah, ja Rabbi, këthemi syt, tha, 2 vjetë së mujnë me bësa për Allah, në? Këti duaj, më bëj ki ka bull, po tha po mjenë marë për Allah i tem, tha se 50 vjetë Allah i më ke pësi, neve na bjen një grip, faqja zez, kejt dy njeja e qëtë në Facebook aty, jom smu, jom bo, Allah, Allah. Një grip. A i ka hup syt, sa po mjen mare, edhe ty e pas rastin me bodo, Allah, u mja këty syt, edhe mjen tur, pej Allah, të bare kua tala. Pra ta vlazen, këta dy shembuj, janë shembuj madhështor, që neve duhet të na vetëdisojnë, që ne nuk duhet asë një herë, ne nuk duhet asë një herë të mashtrohemi, të vetë knaqemi për punë tona. Si kurse, gjunahqart nuk duhet asë njëherë me humbë shpresën nga mëshira Allahut, se Allahu e ka rahmetin e madhë. Allahu na udhëzoft, Allahu na shtoft udhëzimin në rrugën e drejtë, Allahu na udhëzoft prindrit tanë, na udhëzoft familjet tana, nuset tana, fëmit ton, akrebat ton, poplin ton, edhe mbar muslimant, insha Allahu Teala, Allahu din mësëmiri, Wallahu Teala alam.